Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët. Përsëri jemi sot së bashku edhe për një tjetër recetë. Sot do të gatuajmë një pogaçe, e cila bëhet shumë shpejt dhe shumë lehtë. Brumi i cilës nuk ka nevojë fare që të pushojë, po pregadisim një recetë vjetër, tradicionale, ashtu siç është gatuar nga gjyshet tona. Pa humbur kohë, vazhdojmë me pregatitjen e brumit. Në brumin e pogaçeve nuk duhet që të mungojë kosi. Në total do të përdorim 400 gram kos, por sigurohuni që do ta keni kosin në ambient dhome, mos paku për 2 orë, mos t'jetë i ftohtë dhe mos t'jetë direkt nga frigoriferi. Vazhdojmë e shtojmë një enë më të madhe. Në recetën e kësaj pogaçe, brenda tek brumi do të shtojmë një vezë të plotë. Gjithashtu shtojmë edhe vaj ulliri, 2 deri në 3 lugë gjelle, jo më shumë. Dhe tani me tel kuzhine vazhdojmë dhe përziejmë mirë, derisa të sigurohemi që njëherë këto përbërës do të lidhen dhe do të bëhen bashkë. Tani brenda te brumi i pogaçës shtojmë soda bikarbona. Në total do të përdorim një lugë të mesme me sodë bikarboni. Vazhdojmë e shtojmë krypën, por do të bëjmë kujdes, nuk do të shtojmë shumë kryp, por vetëm një lugë të vogël çaj, sepse në brumin e kësaj pogaçe do të shtojmë edhe djathë dhe duhet të bëjmë kujdes që mos ta bëjmë shumë të njelmët. Dhe tani vazhdojmë që ta shtojmë miellin, se në çdo video recetë, edhe në këtë recetë do t'ju them që të bëni kujdes me miellin. Miellin do ta shtoni pak nga pak dhe duke e kontrolluar, sepse gjithmonë ndryshon sasia e miellit në brum. Varet nga marka e miellit që po e përdorni, nga madhësia e vezës, nga kosi, nga gjithçka tjetër. Dikun përafërsisht do t'ju duhen 700 gram, por do ta kontrollojmë derisa të formohet një brum i mirë. Pasi e punojmë mirë brumin dhe e ngjeshim mirë për disa minuta dhe të formohet kështu një brum i mirë, vazhdojmë tani që mbrenda të shtojmë djathin. Unë po përdor djathë të butë dhe e kam copëtuar në copëza më t'imta. Në total do të shtojmë 200 gram djathë. Shtojmë edhe shumë pak miell dhe vazhdojmë e përziejmë edhe një herë derisa edhe djathi të futet brenda tek brumi i pogaçës. Marrim një tepsi me numër 28, poshtë tepsisë shtojmë pak vaj ulliri. E shtrojmë tani këtu brumin e pogaçës. I shtojmë edhe sipër pak vaj ulliri dhe tani me ndihmën e vajit vazhdojmë e shtypim me duar dhe e shtrojmë duke ia dhënë formën e tepsisë. Dhe kështu pogaçen e përgatitur vazhdojmë që ta pjekim në furrë të parangrohur mirë në 220 gradë, dikun përafërsisht 20 minuta, derisa të sigurohemi që ka marrë një ngjyrë të bukur të kuqërremtë sipër dhe është pjekur edhe nga ana e poshtme. Dhe të dashur miq, pogaça është pjekur, është gati, është fale e nxehtë, por mund ta vreni që sa e butë që ka mbetur. Presim që të stofet dikun 5 deri në 7 minuta, sa të vonë që ta largojmë nga tepsia dhe ta shërbejmë për një mëngjes, drekë ose darkë me familje.